Welcome back to Shqipify. Today's lesson takes us shopping to a clothing store. You'll learn how to ask for your size, describe colors and fabrics, and talk about what you like or don't like. We'll listen to two short dialogues. First, a man shopping for a winter jacket, and then his wife looking for a dress for a special dinner. So, let's begin. Përshëndetje, si mund t'ju ndihmoj? Përshëndetje, po kërkoj një xhaketë për dimër. Çfarë mase vishni zakonisht? Zakonisht vesh masën medium. Kemi disa modele shumë të mira. Përshëndetje, si mund t'ju ndihmoj? Hello, how can I help you? Përshëndetje, po kërkoj për një xhaketë për dimër. Hello, I'm looking for a jacket for winter. Çfarë mase vishni zakonisht? What size do you usually wear? Zakonisht vesh masën medium. I usually wear size medium. Kemi disa modele shumë të mira. We have some great models. Ja, kjo është prej leshi dhe kjo tjetra prej pambuku. Më pëlqen ajo me ngjyrë blu. A mund ta provoj? Po, sigurisht. Dhomat e provës janë aty. Si ju duket xhaketa? Më rri shumë mirë, por ndoshta dua një ngjyrë tjetër. Ja, kjo është prej leshi dhe kjo tjetër prej pambuku. This one is made of wool and this other one of cotton. Më pëlqen ajo me ngjyrë blu. I like the one in blue color. A mund ta provoj? Can I try it on? Po, sigurisht. Yes, of course. Dhomat e provës janë aty. The fitting rooms are over there. A few moments later, after he tries it on, si ju duket xhaketa? How do you like the jacket? Më rri shumë mirë. It fits me very well. Por ndoshta dua një ngjyrë tjetër. But maybe I want a different color. Kemi të zezë, gri dhe blu. Po ajo e zeza duket shumë elegante. Sa kushton? Është me zbritje. Kushton 4.000 lek. Shumë mirë. Do ta marr. Dëshironi edhe ndonjë këmish apo pantallona për ta kombinuar? Kemi të zezë, gri dhe blu. We have black, gray and blue. Po, ajo e zeza duket shumë elegante. Yeah, the black one looks very elegant. Sa kushton? How much does it cost? Është me zbritje. It's on sale. Kushton 4.000 lek. It costs 4,000 lek. Shumë mirë. Very good. Do ta marr. I'll take it. Dëshironi edhe ndonjë këmish apo pantallona për ta kombinuar? Would you like a shirt or pants to match it? Po, më tregoni disa këmisha të bardha, ju lutem. Kemi këtë me mëngë të gjata dhe këtë me mëngë të shkurtra. Do ta marr atë me mëngë të gjata. Shumë mirë. Dëshironi t'i paguani me kartë apo me para në dorë? Me kartë, ju lutem. Po, më tregoni disa këmisha të bardha, ju lutem. Yes, please show me some white shirts. Kemi këtë me mëngë të gjata dhe këtë me mëngë të shkurtra. We have this one with long sleeves and this one with short sleeves. Do ta marr atë me mëngë të gjata. I'll take the one with long sleeves. Shumë mirë. Very well. Dëshironi t'i paguani me kartë apo me para në dorë? Would you like to pay by card or in cash? Me kartë, ju lutem. By card, please. Faleminderit. Ja ku janë rrobat tuaja.
Faleminderit. Ditë të mbar. Edhe ju. Mirupafshim. Faleminderit. Thank you. Ja ku janë rrobat tuaja. Here are your clothes. Faleminderit. Ditë të mbar. Thank you. Have a nice day. Edhe ju. Mirupafshim. You too. Goodbye. Now we come to part 2, where it's Arben's wife, Elira, who is looking for a dress for a family dinner. Përshëndetje zonjë. Çfarë po kërkoni sot? Përshëndetje. Po kërkoj një fustan për një darkë të veçantë. Kemi disa modele të reja. Preferoni diçka elegante apo të thjeshtë? Diçka elegante, por jo shumë të egzageruar. Ja, ky fustan i zi është shumë i bukur dhe është bler shumë. Përshëndetje zonjë. Hello ma'am. Çfarë po kërkoni sot? What are you looking for today? Përshëndetje. Po kërkoj një fustan për një darkë të veçantë. Hello. I'm looking for a dress for a special dinner. Kemi disa modele të reja. We have some new models. Preferoni diçka elegante apo të thjeshtë? Do you prefer something elegant or casual? Diçka elegante, por jo shumë të egzageruar. Something elegant but not too exaggerated. Ja, ky fustan i zi është shumë i bukur dhe është bler shumë. This black dress here is very beautiful and has been bought a lot. Është vërtet i bukur. A e keni edhe në ngjyrë blu apo jeshile? Po, e kemi në blu të errët dhe në jeshile. Do ta provoj atë me ngjyrë blu. Ku janë dhomat e provës? Aty pas pasqyrës. Është vërtet i bukur. It's really beautiful. A e keni edhe në ngjyrë blu apo jeshile? Do you also have it in blue or green? Po, e kemi në blu të errët dhe në jeshile. Yes, we have it in dark blue and light green. Do ta provoj atë me ngjyrë blu. I'll try the one with blue color. Ku janë dhomat e provës? Where are the fitting rooms? Aty pas pasqyrës. There, behind the mirror. Few moments later, she tries it on. Si ju duket fustani? Më ri shumë mirë. Më pëlqen materiali dhe si më përshtatet. Është prej mëndafshi dhe ka një prerje klasike. Sa kushton? 8.000 lek, por sot kemi 20% zbritje. Si ju duket fustani? How do you like the dress? Më ri shumë mirë. It fits me very well. Or it stays on me very well. Më pëlqen materiali dhe si më përshtatet. I like the fabric and how it fits me. Është prej mëndafshi dhe ka një prerje klasike. It's made of silk and has a classic cut. Sa kushton? How much does it cost? 8.000 lek, por sot kemi 20% zbritje. 8,000 lek, but today we have a 20% discount. Shkëlqyeshëm, do ta marr. A mund të më tregoni edhe disa aksesor? Sigurisht, kemi çanta, shalle dhe disa vath të rinj që shkojnë shumë me këtë fustan. Kjo çanta e bardhë është shumë elegante. Do ta marr edhe atë. Shumë mirë, do t'i vendos të gjitha bashk. Shkëlqyeshëm, excellent. Do ta marr. I'll take it. A mund të më tregoni edhe disa aksesor? Could you show me some accessories as well? Sigurisht, of course. Kemi çanta, shalle dhe disa vath të rinj që shkojnë shumë me këtë fustan. We have handbags, scarves, and some new earrings that go perfectly with this dress.
Kjo çanta e bardhë është shumë elegante. This white handbag is very elegant. Do ta marr edhe atë. I'll take that too. Shumë mirë. Very good. Do t'i vendos të gjitha bashk. I'll put everything together. Faleminderit shumë për ndihmën tuaj. Me kënaqësi. Ju uroj mbrëmje të bukur. Faleminderit. Miropafshim. Faleminderit shumë për ndihmën tuaj. Thank you very much for your help. Me kënaqësi. My pleasure or with pleasure. Ju uroj mbrëmje të bukur. Have a wonderful evening, or I wish you a wonderful evening. Beautiful evening. Faleminderit, miropafshim. Thank you, goodbye. And now here you have a long list of useful vocabulary for when you want to buy clothes and accessories. Roba, clothes. Roba. Jacket, jacket. Jacket. Palto, coat. Palto. Këmish, shirt. Këmish. Pantalona, pants or trousers. Pantalona. Triko, sweater. Triko. Fustan, dress. Fustan. Fund, skirt. Fund. Bluse, blouse or top. Bluse. Shall, scarf. Shall. Chant, bag, can be used for handbag as well. Chant. Vath, earrings. Vath. Kaputs, shoes. Kaputs. Taka, heels. Taka. Sandale, sandals. Sandale. Çorape, socks. Çorape. Mëndafsh, silk. Mëndafsh. Pambuk, cotton. Pambuk. Lesh, wool. Lesh. And mass, size. Mass. I had madsi there. It's also used, but mass, which literally means measure, it's mostly used in common daily language. Alright, that was today's lesson at the clothing store. Now you know how to ask for clothes, describe colors and materials, and make a purchase in Albanian. Next time you're shopping in Tirana, Shkodër, Prishtina, wherever you are, please try to use these phrases. Practice always makes perfect. Thank you for watching Shqipify, and if you're serious about becoming fluent in Albanian, don't hesitate to send me an email at shqipify@gmail.com, which you can find in the description below. If you liked this video, hit the like button and subscribe for more daily videos, and we'll see each other in our next video.